Një 43 vjeçar që u kap në Vukpalej të Malësisë Madhe, duke transportuar me automjet 6 emigrantë që synonin kalimin drejt Malit të Zi, është arrestuar nga policia. I arrestuari, i dënuar më parë për të njëjtën veprimtari kriminale, u kishte marrë emigrantëve nga vendet e treta, 3 nga Siria dhe 3 nga Egjipti, nga 400 deri 500 euro për t'i transportuar nga qafbota drejt Malit të Zi, për të kaluar më pas në Bashkimin Evropian. Ndërsa në Shkodër, natën e kaluar në lagjen Salo Halil, dyshohet se për shkak të një shkëndije elektrike ka rënë zjarr në automjetin që drejtohej nga një shtetase 35 vjeçare. Si pasojë, është djegur plotësisht automjeti. Gjithashtu nga flakët është dëmtuar pjesërisht dhe automjeti në pronësi të një 41 vjeçari banues në Shkodër, që ishte i parkuar aty pranë. Ndërkohë, uniformar blu të qarkullimit rrugor arrestua në flagrancë një shtetas 61 vjeç banues në fshatin Bërdice Madhe, pasi u kap duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Gjithashtu, u referuan materialet në prokurori për një temitur 15 vjeçar, pasi u kap duke drejtuar motomjetin pa leje drejtimi. Po ashtu bëhet me dije se nisi procedim në gjendje të lirë për një shtetas 50 vjeçar banues në fshatin Mjede për veprën penale trafikimi mjeteve motorike, pasi automjeti që ai posedonte rezultoni vjedhur. Automjeti u sekuestrua në cilësinë e provës materiale.